shkova e mata, aq ishte 3 metra larg. Tani edhe të vdekmi të mërë në tok, zbesoj se ata s'kan faj. As ne s'kemi faj, për vetëm përbosim atje në Ukrajin, që ato që do vdesin, ti djegim se vend tjetër në këtë tok kemi, s'kemi tok tjetër. Ti vetëm ti djegim edhe të marrin hinin të hudhin në mi grob, në mi vend. Nuk kemi ashtu vend tjetër ku të shkojmë. U bo që u bo, ja ku a ka venin bashkia, bosh e ka. Pse nuk vazhdo punime me bosh shpija aty? Edhe ne njerëz jemi fshatar, du me këtu jetojmë, këtu kemi këtu jetojmë me lop, me dele, me pula, me... Nuk kemi vend tjetër ku me shku. Të pak të në, ajo e murë, që murë, si u murë pak rënë si i ka, ajo është për që gjysorë, gjukat apelit, gjukat të shkallës parë në ka dhonë, e kemi full me 10 herë këte. Edhe është në gjukat në administrative, kemi zhvillu gati 10 seanca gjyqi, erë topografi i gjukatës e ka matë, boni projektin dhe qojë atje, shtu në gjyqin prepë, se qërë sikleti kam nuk e din. Pak rëndësi ka ajo që është bërë dhe i tani, po këtu nuk kemi vend tjetër ku me shku. Nuk kemi vend ku me shku për vareza në këte vend kemi. Nëzjerëm ata për të pru një familjet preku për nga tërmeti, nuk më duket e drejtë. Masa në ajo është edhe i gjatë tjetër që bashkia, kur vjen një që bëhet një projekt, duhet të konsultohet me lagjen. Këtu ka njerëz, nuk është vend pa njerëz. Janë e ti, ne kemi bëhet një projekt për të vazhdu këte punë. A ju delë, as ju delë pak rëndësi ka, nuk merëme me qeverinë, se së bëjmë luftë me ata, as me bashkinë, as me i gjonë. Por amone, nuk kemi faj. Ma mërmene që të di bashkia, të bjeri topograf, për të nxjerë të vdekmit nga vori, së nduket e drejtë, nuk e di se qa kanë bënë, se qa projekti kanë bënë. Ju kanë thënë që... Ja, absolutisht fare. To vinë si ajdutën, nuk ka lidhje fare. Këto unë hiqë që ditë ku e pash fadromen të tu se... Ja ku është, dhe po të shovesh projektin, kanë dalë jashtë projektit, jashtë zë gjëja, kuptëm. Edhe tani thotë në shkim të varezët, ku përshkoti? Ti, s'ke, një ndrysh, kanë ndryshu, thotë projektis nga ka dhonë bashkia, ndërkoj që projekti është atje në tabelë. Deri në të shfarë pozicioni është? Pozicioni është dedje poshtë, ore pozicioni s'ka lidhe ka qenë dedje poshtë, pa ato janë të uzjeru dita ditë, se vese së pëzojnë të dhe, do me thonë, mënyrë hajdute, s'ka mënyrë tjetër më, të shë vetëm u vra me këto se s'kemi mënyrë tjetër, vim mi themi këti të fadrom, s'kam që bëjmë, s'kam urdhër. Kujt i themi tjetër, shkëm gjykatë atje, gjykatë është, jemi gjyqë, këto s'marin dhe është Jo, ma kjo nuk është punë asë është më gjyqë, kjo nuk është pjesë e gjyqit varezat. Shke lidi fare këtë që qëtë duhet me dalë tu, dërko që në fillim fare, thë që kjo pjesë ka dalë me letra. është dhe më projekt, që kjo pjesë nuk e lidi fare këtu. Ja ku është dhe muri që kanë bëhë. Nga ka thonë i prezidentet e që kjo pjesë është pa letra, nuk e sprekin të fare. Shku që unë nuk e di se si do zhidhët këmë abet, këto smarin vesha si lojgjojë, vetëm me... Kemi njoftu kretarën e komunës, nga ka thonë që do vi, nuk e di, pa e presim të shi. Kur vinë media të ikën të qifën, ja s'ke jasë një të shi, sa t'ik një vinë prapë. Këto bënë, to janë hajdute me pak fjallë, njërë hajdute. Shku që... Nuk në aprisë të menje se do rrinë demit të gratë. Kur? Kryetari komunës ju ka informuar që do të preket... Nuk ka arë një rigjit nga komunikoj fare. E kemi kërku, atje kërkova në telefon, më ka thonë që do vi. E po presim. Qëfarë kemi njoftuar prapë gjatë ditës sot? Po, po, i kemi njoftu. Po, edhe policia është njoftu, edhe kryetari komunës është njoftu. I kemi bënë njoftimet. Nëse do të vijojnë me zgjerimin e projektit, si që thoni ju, si... Do rezistojmë këtu, nuk do e lejojmë. Në s'kemi kushkrim, në këtu jemi. Në që të bëndë shimë? Në të bëndë lufme me shtetën, s'bëndë të. Kemi një vit i gjusë si meri me këto, të na zvarit lartë e postë. Letë vind të dzjerën ata prej vore, në shimi dërmën tjetër, nuk kemi... Të dita dirës po garpisin togat e qëtare. Me syn nga qëllë. Në s'kemi vend tjetër ku me shku. Në këtu jemi, letë vind daqë më darkë, daqë mjesë, daqë më drekë. Por jam dakord, keni këshu, po s'ka nësiloj letra, nësiloj gjëja, ka ndalë jashtë zdo projekti, jashtë vendimi këshillit ministrave. Në e pa përshtypje se pëse nuk vind me komuniku me banartë. Pare, vi këtu e fadromisti, unë që ditë o zjo nga gjumi, shof polisë të bashkisë, shof polisë të rendit, shof ato se ka bezapto toka, pra unë nëse është. Edhe ne njerëz jemi. Si mund të dalim pak të kamerat të lutëm? Komun, bashki banor, jemi zgjire.
është problemi. Na duhet ky vend këtu, këtu, këtu. Po ja të që me bën, me ardhe, me arrit mi pik dhe i ka përrezat. Me të gjithë dhe i ka haja kjo skandal. Nuk ka nërës mi vend. Jo, më Shqipëri, pa më dëmë botë, respektohen. Aja është, me fundi ma e jetesës që është atje, respektohen, dhe i me të respektohen, zdo vend botës. Jo këtu më së pytë, komunë, banorë, bashki, hadi këtu, si që e punë. Ne asë, më kemi, ne jemi shtetës tu, shqiptarë, vend ali. O tërë përë, të komunikosh e tërë, bishë mi pasë, sa të shkësh prejshë më rezët. Së ndalë me mahë nuk ka. Se si të bëtë, qatë të bëtë, se qarë së gjërë imi ka, nuk e di. Kështë logarit për 20 shpia, të shi ka ndalë 20 shpia. Kështë logarit dhe me apia sa të i rrje shpiash, të zjeru, të zjeru, të zjeru, të marrë me dhunë, me farës, me polisi. Nërko që nuk njofin as gjyqë, as që nga ka njofë shkallë e pare gjyqë, nga ka njofë si pronë, është pronë, brez bas brez, i ka deri në 23, në që s'ka pas, pa kemë fitu shkallën e parë gjyqë, nga ka njofë si pronë. Tërko që... Këni marrë ndërkohë dëmë së përblim... Ja, absolutisht asgjë fare, do më thonë, këto i kanë gjithë me gjykata, me gjithë vetë në dorë, do më thonë, shtynë seancën e gjyqit, shkoti thotë në gjyqë, po vazhdoj punimet, të mbaroni, jo, ja, si shkanë bose, këshu ka qenë fillim, do marim vetëm pjesë në rezervat të shtetit, do më thonë, vetëm ajo pjesa një rresh shpia, për 3.000 metra gatorë. Objekti i padisë që keni fituar gjykatën, cili është? Gjithë pjesë këtu, 18 se gjaj është marrë me ato. 810 metra gatorë është aktyme nga gjykata shkallës partë, rrethit Tiranë. Për ju? Po, është vendimin e kemi me letra me gjithë. Aktualisht që është jashtë në proces gjysor në... Po, po, në apel edhe i kemi kalu, bo, kërkes, kemi 10 seanta që zhvillojmë në gjykatën administrative. E shtyjnë seancën, të mbarojnë punime, to si shka ndodhë me këto, do me thonë shpia tjera. Arrit dhe mi pikë që prunë në ekspertin e gjukatës e mati komplet, boni hartën, aji, ju a qojë atje. Jo, absolutisht fare me përfetë. Vinë mënyrë dinzare, vinë mënyrë hajdute, nuk është se vinë me një projekt ose ku të gjionë. Po të shkosh tani, ta shosh projektin, to kanë dalë jashtë zhë loj kompetence, jashtë vendimi këshillit ministrave prapë, jashtë. Do më thëmë vetëm grabisin gjitha të gjitha. Se si ka thonë Edi Rama atojnë e i ke shka kërmoni Varezat edhe janë turbi moj marmë me këtë botë, sharë bëjnë takë shumër. Pse mërë Edi Rama me Varezat tonë të merët e? Të marim edhe zëtërin një cili është me i moshuari nga... Nuk ka turbi moj marmë. Të kamera, që fa keni për të thënë? Qatë fanë, për kjo do shtu me shemë Varezat në shkullë vetë në shemë në shpijet të ikim brivenit. Pa prënum, fashti letër hitë qitë. Në obit në kur pa më fëtëra më fëtëra. Nuk do t'i lejoni? Jo, bëhet fjallë me leju, se ne këtu në kanë derin pikë të fundit, nuk bëhet fjallë qëtë. Nuk keni bërë protesta dhe erë më parë. Kemi një viti gjysë në erë. Keni kërkuar një informacion zyrtar nga bashkjetë? Nuk jetë njëri asiloj informacioni se këta në bledhur gjithë, nuk një ofin asë gjukatë, thash asë, absolutisht asë gjithë një ofin. Po përket këtyre banesave që janë këtu, janë të gjithat legalizuar, apo janë në proces legalizuar? Jo, i kemi legalizuar, kemi me letra, ndërkoj që po të shosh nuk i shemin, ca i shemin, si pas intereseve të këtyre, kupton? Banesa të legalizuar. Banesa tonë e në gjithë legalizuar edhe lokali gjithë, komplet. Nërkoj që thot është tokë shtetë, ku që tokë shtetë në kam letrë dhe 22, do më thonë, s'ka pas linda as Edi Rama, as kryetari bashkisë, as një, kupton? Nërkoj që këto s'pysin për letrë, këto janë grabise. Nuk janë, nuk thimë për... Shpia tërmeti, thotë, për shpia tërmeti, ku ti bërë shpia tërmeti, pronë time. Po i ke shko bojë, ke prona, sa dush bërë, sa dojshin në... Veç tokës që ju preket, ju preken dhe ndërtesa tuaja? Ndërtesat, po me në ka ardhë në shpi në gjithë, me në kanë rethu me shpia tjera në gjithë. Së në galion aso bërë, absolutisht asë gjë, së ma dopë, se këtu është fshatë, është katu në mashi lopë, një pullë. Nuk ma dopë asë dojë gjëja, së në kanë pru gjithë shpia dhe tjera në gjithë. Këta nuk pëpysin. Këta pa duptojnë të gjirë në andet vdekme, në vërreza, përshin në vërreza që është pika fundit. Nuk kanë qarë është mo. Nuk di që është këtë mo. Vëtë më në mu neve mreshtë, e të përshkëtu neve të gjivë e në hotë me të marë në qënë në mi vendat e mi në uën në bëdje. Qënë në njemi njërës, si mi kriminell. Për qaj bënde? Pëse nuk ka zhjive, pëse nuk ka bisedë? Pëse të bisedojnë me banarë? Mësë në përët më funksion banarëve, si që ka të banarëve, ka një hala, ka një rësue, që dalë një këtë të bom një bit protest. Vlezër të hysa. Nuk gjë zhjive,
nuk asi asgjë mërveshje, çë mërveshje, nuk ato nuk diskutojnë fare. Vin shumë mënyrë hajdute. Zara anë çfarë bën? Ja dhe ka qenë ato ai këmetës, ka qenë ka pa vendon sot ka rënë në fatrams. Një lirë, se di se ka emrin.